I gave you my heart. Unë jam Ninja Plus TV dhe sot është videoja jame ku kena me këqyr Grass 666 story e di se që 2-3 ditë nuk më shumë video se më ka nalë telefoni ja ama që tash më ka bloku kështë veç tash kena me fillu me po Grass 666 horror movie. Oh my god! Koga ky! Ka thënë, you are don't like me. Ti nuk je po mduket sa ti nuk je. Oh my god, su tuta. Do të si fyr për telefonit, sa shkobu. Se për më do më shumë tarë, ka dera, ku veçyr nduket si dikush po kalon shumë shpejt. Okej, tash si kena me fillu pra video. Video shumë e fort. Kena me po dësën e po jo shumë reoze. Hey, look, it's the loser. That's it, Get your fuck, ugly move face it. away from us. A me pak të nalë, se duhet më një dhe pak edhe unë, jo vesh mos, ajo, vetë video, ja? Në thonë se po një pak si, Stay on the floor where you se belong. se jam të kam televizorin shumë pak njët, si shumë, por nështë nuk njët në video. Se videove që nështë më me registru ata tamin, zonën tam. Okej. Wow! Që ja 20 minuta, 30. Can you help me with this question, please? Që ja kokën. Yeah, sure thing. Hey, look, suppose the weirdos sitting at the front together. They're such tryhards. Yeah, I know, right? 3.0 and Emily are such creeps. Wow. Thank you. Oh, it's no problem. Që ja kokën, këshira. Hey, Glasses. Okej. Get out of here. Më shumë se I posën dhe 100.000 euro. Shumë I posën $100 million. Shumë I posën e. Që një teshët. Që një teshët e, kitoj. What's in here? Kapuqi me mënej, me parë. Sorry, I was just reading. What's that you got there? It's just an old book about the legend of Guest 666. Guest 666, you say? Yes, very fascinating. The legend claims he was a genetically Wow, mutated lezenda po thëtë se Grass 666 ka të jetu This që particular që guest would shkollë, love to që si isolate rët high himself from school, everyone else. që shkollë, As në you anglisht can si tell, rët high he was school, an outcast. One day he was found dead in the school courtyard. one day. Suicide. His demented spirit Pasa roams dek, the pasa school rapi today, seeking to i savagely tavanit, që destroy pasa po të unsuspecting një shok, victims. pasa rapi But of tavanit, course, that's okej. just some silly legend. Që po You thëtë best që be është në off. shtanej, It's getting very të një dark out ligja. there. Okej, fane pak që përpojë pak si shumë. Okej, fane pak që e nala. Rose vëfëri të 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 të. Okej, nësë të dëmë që. Oh, hey there, Emily. Oh, Did I scare you? Just stay you? away from me. Afraid I can't do that, Emily. Now you're coming with me, or I'll have to introduce you to my little knife. Oh, mi ka shtë Oh, look, you found the creep. What a good coincidence this is. Okay, you two girls go. I'm gonna deal with Emily all by myself. Okay, try not to mess her up too much. Kjera një zonë. Këtë zonë vivi që tu pak si dojë. Këtë rojë, që ka blandë. Wouldn't be ashamed to ruin that pretty little face of yours. Now you better listen to me carefully, girl. You're gonna get into this car, and no one's gonna hear a thing, okay? Oh, yes! Oh, zota Allah, ravja, hojti non. Aggressive to the short of You're real? Nice. Ta! Okay, let's come prap këtu. Oh my god, she's dead! Like fucking it. Jo smarrë
What have you done? You killed her. What? No! I'd never do that, I promise! You won't get away with this. Okej, që video mund të kom 10 minuta. Ama ta këshyri video sa është rekorduar 5 minuta. A local school teenager was found dead in a car parking lot late last night. Police have not yet confirmed the cause of death, but exactly 1 year ago, Dhe që lajmet që ka three dit. boys were also found dead Pane near po the se same kom exact shu area. anglisht, Could this be a coincidence? por që shtu kom vidare, po në shtoj ata që një që din anglisht s'kom nevoj me apërksu që kom gjallë gojë. Që apërksu, apëse s'kom përksu vishe 2-3 fjallë, edhe ata që din anglishtën bëni koment, bëni like, ata që janë musliman, edhe shkuni komente, Oh, look, it's edhe Emily. mos harroni me bo subscribe në channelin ta, edhe nëse, më fani pak që kjo këngot, po nëse, Yeah, I bet you killed her. oh my god, Blood. edhe nëse dini anglisht, shkruani në komente, unë e di, hashtag unë e di, ata që zin, hashtag We told nuk di, everyone about what e you shkruani, did. No one's going to like edhe you now. nëse Not even your ju 3.0 pëlqej kjo buddy. video, mos Good luck with your bani miserable like life. edhe subscribe në channel, edhe mos harroni share. Se kjo video është shumë e fortë dal, ndoshta për 2-3 minuta, por Good nëse morning, class. okay, I'm sure kjo by do të now pak you've më. all heard the tragic news regarding one of our classmates. Veronica died last night on the school car park. We're not yet sure how she died, but please, can no one go jumping to conclusions? So e frikshme po do. Come on, we all know Emily killed her. I heard that Emily poisoned her food. Yeah, I heard that she shot Emily 5 times in the back. Now, come on, fellas, we all know Emily used her wish powers to kill her. Okay, that's enough. Class is dismissed. See you later, guys. See you later. Okay. Këshin shoko këtu, shosh dhe na I gësit të kësit. Oh, mirë, për Emily. Meet me at the pizza place. I know about Grass 666. Grass 666. Wow. Okay. Oh my God, Grass 666. Are you okay? What? Yeah, Grass I'm fine, 666. thanks. Në sot I shikun, just imagined shikun, palina. Okay, good. I just wanted to say that I'm still your friend. Thanks, 3.0. You're my friend, too. Okay, but I gotta quickly go now. I'll see you later. I love the lopin chase. I think she like this. Okay. Shta shiri sa këndov. Shta shosën dhe në të në kiqë. Bravo vla, bicikl gra. Së gjysa qikve zimi gra bicikl. Jo më djem, gjysa pak një tra di. Një gra. Unë jam, edhe të jam pak jam i kam në vjet, ama di një gra bicikl smale. Të vogle sa më pak më zëtë ndohën vogle, kështu më zëtë më akalaj. Okay. Pizza place. Ka orë, këtë shoni pizës, ha? Unë të shoni pizës, këtë. Okay, oh, zot, ka do... Nësot që këtë gërë 66? Are you? A, këtë gërë 66, a, këtë? Ah, ja, ka dhe. Sorry. Hello, Emily. My name is Justin. I want to help you. I know about Guest 666, and I want to defeat him. Wow, përdojnë Guest 66 me vra, allë që kjo ka dek, pikulmin, po përdojnë me hek qafe. Përdojnë me hek qafe djem. Oh, zot, Guest 66, si kon ka, si shohë nuk e një gjeshve, por, të bi kontinuar. Nëse do në me po episodin tjetër, nëse shkë video I marë 5 lajka, nëse shkë video I marë 5 lajka, atë une ka me bo episodin e 2. Episodin e 2. A kështu që falemdere për videon që keni qyrë, të nëli videon pak se nështë ta ban pak si shumë zonë, nëse do një
Nëse doni me po pjesën e dytë, bëni shumë subscribe edhe po du 5 like. Nëse bën që kjo video 5 like, atë unë kam me bo pjesën e dytë të Guess 666. Se komendo, Allah na ruf, t'i shohë sa det për një me. Kështu që edhe ata që din, mos harroni me shkujt unë e di anglisht, mund me thë hashtag unë e di. Ata që s'din shkujt hashtag s'di. Kështu që tash faleminderit. Link është në description, let's get today. Okay, unë se lut këtë. Kështu që faleminderit. Nëse doni me po mos videos dytë, kur det parti 2, nëse doni me po pak të lutu në Roblox, të lutë Roblox në telefon, ose në kompjuter, që thoni, unë lutë në telefon. Atë bani shumë like, nëse merr që video 5 like, jo që video, po nëse merr video tjetër part 2 që Guess 666, nëse merr 5 like edhe ka me bë une të lutë Roblox, edhe mos harroni, ata që janë musliman lutën se Guess 666, kam jarë në shpe, kam ju zërë zemrën, të që kam thonë një shokin tem, e video budal ketës, taj, nëse në gjini shokin tem, ajo është që ka një channel që është Klodi Gjogjaj, që ka 3 subscribe, nëse në mërë edhe mu për më shumë subscribe, nëse mërë edhe, ose nëse mërë që jo video e porti dytë, nëse mërë 10 like, që jo video, ka me lytu në me atë youtuber që quë Klodi Gjogjaj që kam shok, ka me lytu me ta, edhe nëse doni faleminderit që e keni këshu këtë video, Allah në ruft, shqemi së shpejt.